Pronari nuk ka që ne bëse trej avë që e pezulloj shteti, e mbylli, palek. Palek. Erdhën punum, erdhën të ne bo vaksinat për tamponet, dole nga tërveti infektu, e mbylli shëndetësia e shtetit. Të shenemi palek në shpi, pronari nuk ka drejt me na pagujtë sa shto thota i vet, i di reglat e veta. Ne kërkojmë për shtetit pak me luftës. Nuk kemi drejt në gjithë të punëtor, gjithë të sigurime që të erdhën muj për muj, shtetit na përgjigje njërë të vetme, se ne asnjëherë nuk i kemi kërkuar gjë shtetit. Si ka të shteti ka bë, ne i kemi respektuar rregullat. Është gjëna, gjithë ta punëtorë jemi për pukën e gojës. Nuk i kemi ardhur për qejf të porim këtu gati 2 orë te u bëri punës, nuk na del, nuk na përgjigjet asnjëri. Nuk kemi drejt ne si punëtor këtë shteti që jemi. Sa ko keni pa? Ne ka 25 vjet punë. Pa punë, sa keni? Ne u bëm, 3 javë kemi bëj herë, kemi hyrë për 2 javë tjera pra tani. 5 javë. Ne nuk marrim as lek. Ku të hanë fëmijët tonë? Çfarë do bëjmë ne? Ne shteti ka drejt vjet na përgjigjet, se ne po i përgjigjemi me gjitha taksat, me gjitha sigurime, me çdo gjë që na kërkon. Me çdo rregull. Për gjëna fjalë gjithë të popull, të s'kemi ardhur për çejf me ne këtu më parë para bashkisë.